e kam lexuar, e kam rilezuar dhe nuk më kopesha duke lexuar, sepse thoshte jam në shtëpi dhe shkruaj në kushtet më të tmerrshme për një njerëz të letërsisë, sepse ne na ka ardhur një mik sonte në shtëpi, babai i lexon mamas Helenën e bukur, diku në një dhomë është një gramafon që dëgohet me zë të lartë. Ky miku jon thot ka ardhur edhe më flet për mjekësinë, ndërkohë që unë dua të shkruaj. Dhe ai jetonte këtej ishte fare i mikpritës me atë personin, por nga ana tjetër ndiej ngushtë se thonte në fundit e mbyllte letrën që i drejtonte kryeredaktorit, i thonte i dashur miku im, unë përsëri nuk arrit ta kuptoj se si arrit të shkruaj, se çdo njeri që unë flas mua më flet për mjekësinë, dhe atëherë kur ata lodhen së folur për mjekësinë, mua më flasin për letërsinë. Dhe me këtë e mbyllte. Ka një lloj domethënë melankolizmi që ndonjëherë unë e gjej tek fakti që çfarë më ofron mua Manhattani, më ofron gjëra mjaft të mrekullueshme në anën e arkitekturës. Unë punoj në profesionin tim si arkitekte, unë kam mbaruar arkitekturë ashtu siç e thatë, por ka një mbingarkesë ndonjëherë që është largësitë janë paksa të mëdha edhe koha që humbet qoftë për të shkuar në punë, për të ardhur nga puna është jashtëzakonisht, është flasim me 2-3 orësha apo mos kaloj më tepër, plus orarin e punës. Domethënë, e gjithë kjo zhurma të impenjon në profesion, të jep kënaqësi profesionale dhe nga ana tjetër të heq paksa nga koha që ke ti, por ndoshta kjo është e bukur se mua fakti që ndonjëherë nuk arrit gjej kohën që dua për të shkruar më frymëzon më tepër, ndoshta që ta shpreh atë që dua dhe ka një lloj dinamike mjaft interesante, do thoja, si qytet. Kjo është edhe ku doja të dini. Në fundit e rëndësishme është që shqiptari, unë atë fjalën emigrant nuk e kam qef edhe kur bisedonim, për ne ka rëndësi që si e gjen veten një njeri në kuptimin edhe të një pune, edhe të familjes, edhe të unitetit brenda familjes, edhe të unitetit brenda shqiptarëve kur ndodhen larkë atëveut. Rëndësi ka jo se çfarë pune e bën, se punët janë nga më të ndryshme, bile ka njerëz që thonë që ama në Amerikë të tërë pjatalarës janë, mendojnë Amerikën e viteve 30, edhe mendojnë se harron që edhe në Shqipëri do të gjesh një makinë, një pajisje të vogël që të laj pjatat. Domethënë, për një pjesë që e gjykojnë në mënyrë mediokre, mendoj që Amerika është Amerikë ku njeriu shpalos personalitetin e tij, domethënë njeriu, po flasim për njeriu në tërësi. Thash, punët janë nga më të ndryshme sepse ne jemi pjesë e shoqërisë njerëzore dhe si tillë do të krijojmë diçka. Qoftë edhe u po marr dhe atë që ka thënë edhe thot pjatalarës. Po marr dhe personalitetin për shembull siç biseduam Plum Kulla. Një nga personalitetet më të shquara të kombit ton, s'ka nevojë për koment, në rast parë shkrimtar, humorist, regjizor, aktor, një figurë mjaft e kompletuar dhe do të thosh edhe një eseist i shquar. Atëherë ai atje ishte, ai bëri dhe punën e diplomatit, ai shkroi dhe po shkruan libra shumë të bukur, ai erdhi vuri dhe dramën ose dramë tragjikomedin Kërcuri. Domethënë për të gjitha duke nxituar i del koha, ashtu siç thoni dhe ju që në Amerikë duhet nxitosh, edhe këtë e kemi dëgjuar dhe e dim nga situacion, nga fluksi i njerëzve, por përgjithësi njerëzit nuk kanë kohë të tepër. Është ndryshe çfarë mund të vërejmë këtu, njerëz të vjen keq ndonjëherë djem të rinj që i kenë për klube plotë, ndonjëherë pyet por me se merren këta. Nuk është puna për të si thua ekzistuar, po se me se merren kuptimin e edhe shpirtërisht, me se mbushin jetën këta njerëz. Edhe këtë doja të më thënë, ju shpirtërisht si mbushni këtë në Amerikë, do më thënë, në Shtetet e Bashkuara, pikërisht në zemër sa New York? Është shumë e përgjithshme, sepse unë kam një vajzë të vogël, Klean. Më merr malli jashtëzakonisht gjatë pas që shkoj në punë. Ka njerëz që rinë në shtëpi, unë mendoj që mund të bëhen të gjitha në një farmaset, të shofësh fëmijët, të shkosh në punë, sepse qoftë njëra apo tjetra e tepruar prap të lënë plot nga njëra anë bosh nga ana tjetër. Po, unë përpiqem që edhe kur nuk shkruaj për ditë, unë
varet nga niveli punës që unë kam, për shumë, nëse unë kam për të bërë shumë dorëzime, shumë gjëra në punë, domosdoshmë nuk arrit të shkruaj dot për ditë. Megjithatë, unë për ditë lexoj. Kështu që mundohem që të ekuilibroj sadopak letërsinë me arkitekturën dhe padyshim me familjen time. Përpiqemi të dalim gjatë fundjavave, se gjatë javës është pothuaj e pamundur nga kozgjatja e punës, e kohës kur arrin. Por ka bukurinë e vet, ka lodhjen dhe bukurinë e vet. Unë mendoj se pavarësisht se ndonjëherë ndihem e lodhur, ndihem plot shpirtërisht. Ajo që më ndodh ndonjëherë kur puna, po them, është jashtëzakonisht e pa tolerueshme, që se ka raste që edhe në gjitha vendet besoj njerëzit ndonjëherë punojnë, janë detyruar të punojnë, edhe është dhe profesioni. Ne kemi projekte, duhet bëjmë ndonjëherë dorëzime që zgjasin, po do t'i përmbash ditës, kështu që në ato raste atëherë ndoshta kur jam kaq shumë e lodhur, nuk lexoj dot, edhe kjo ndikon në një farmase në mënyrën se si mund ndoshta irritohen pak më shpejt ato ditë që nuk arrita plotësoj me lexim, qoftë me shkrim. Megjithatë, të kujtohet, unë i përmbaj mendimit që ashtu siç biseduam për shembull që në fundi njeriu në Amerikë, Shtetet Bashkuara, po edhe në Shqipëri, merr një pagë vjetore apo kështu. Kur bëhet fjalë për letërsinë ose për arkitekturën, unë them që nuk është koha kalendarike. Dita, s'po themi duke filluar nga sekonda, dita, java, muaj, viti, 10 vjeçarët. Ka të bëjë një lloj densiteti, si thua, artistik. Edhe densiteti artistik është ndryshe, se këtu më thoshte njeri që unë kam shkruar 20 libra, thotë. Ai ka shkruar 20 libra, po nga ata s'bën asnjëri. Kurse densiteti artistik është pikërisht ky që 4 tregime fare të fundit ndërshkrim, një libër me novelat e tregime. Ky është një densitet artistik kur kemi të bëjmë, po flasim me nivelet e kulluara, nivelet me kalibret kombëtare, dhe kur ne flasim për kalibret kombëtare shqiptare, jemi të bindur se e gjithë letërsia është botërore. Sepse ka njerëz që mendojnë që letërsia e botës është diku larg. Na përjashtojnë neve, shqiptarët na përjashtojnë nga bota, padrejtisht. Kur themi letërsia e mirë ballkanike, është letërsia e mirë ballkanike e librit Lista e fundit, dhe do të kisha dëshirë ta shikonte. Atëre kjo është një letërsi e shquar shqiptare, ballkanike, europiane dhe botërore. Mbase ne nuk kemi kufi që deri këtu është niveli i Ballkanit, si po ta masni me karat si që është Floridi. Kush kështu? Atëre ne kishim 16 karat, edhe letërsia e Ballkanit, nëse është 21 karat, ka që kemi dhe ne letërsinë më të mirë shqiptare. Po ka që kemi dhe letërsinë që futet në shtratin e letërsisë më të mirë europiane, dhe shembuj kanë dhënë mjaft nga autorët tanë. Për shembull është një poet i kalibrit europian dhe botëror në Kavaj, Abdullah Tafa, në një tubim ku merrnin pjesë 360 poet europian, ai vetmi mori medaljen e artë. Pak është folur, domethënë, sepse është problem tjetër ai se si i këmbimit të vlerave, i njohjes, i qarkullimit të librit është një problem tepër i vështirë në Shqipëri. Por në rrugën tënde, jo më kalojmë interesant, kalojmë nga poezia e hershme e fëmirisë dhe adoleshencës, dhe befas vim tek një përfaqësim në një antologji. Do doja që se unë nuk e njoh anglishtën, kuptohet? The Silent Journey. Ky ishte një antologji që unë kam një poezi të përfaqësuar, po unë kam në kënaqësi që ky është, sepse botimi është anglisht, dhe që t'jeme sinqert, unë faktikisht kam shumë dëshirë, megjithëse është pothuaje, nuk po them e pamundur, asgjë nuk është e pamundur. Dëshira ime është që të arrit të kem një libër siç kam listën e fundit tu, ndoshta edhe në anglisht, do të ishte shumë gjë e bukur. Por ky është një fillim dhe unë shpresoj që ndoshta unë do të arrit të kem edhe një libër krejt timin.